me rik në zëngin, duhet mbyllën kazinot. Larg vendbanimeve, larg shkollave, çajo, s'ka. E ne duhet pushteti lokal të japë lejet, jo shkupi të japë, parlamenti. Kjo është ne ndodhen, nuk në regu. Mendon se në të ardhmen duhet të ndërmerë edhe qeveria diçka? Zbesoj, si duket qeveria korrupta ma. Deri sa nuk bëhet vetë administrimi lokal, s'ka gjë. 30 vjet u bë, u lodhëm ma. A pritni se do bëhet më mirë? Zbohet si duket. Deri sa njerëzit hikin, nuk bëhet më mirë. Ku ti thosh për jashtë punë, e le punën shkon. Ajo tregon vetë barometri tregon se s'është në rregull tu diçka puna. Ku shoh pasaj, nuk e di. Do tregojë koha historia. Faleminderit shumë.